Cila do të ishte, për shembull, mënyra ideale për të kursyer për ty? Ose ti veç çfarë praktike mendon? Rrobat do t'i lash për 30 gradë, a do t'a mbyllësh derën e frigoriferit, do t'i heqësh nga priza pajisjet që si përdor? E para njërën duhet të verifikoj nëse bën pun apo jo heqja e prizës në qofse televizori nuk është i ndezur, dhe me thëmë këta njëra, por që unë jam e gatshme të kontrolloj dhe të respektoj të gjitha masat në qofse këto do të më shërbeni muat para si qytetare për të kursyër. Kështu që me këtë jam shumë dakord. Se zonja Balluku insistonte shumë, dera e frigoriferit harxhon shumë. Kështu që tani themi sinqert, unë gjithmonë zihem me djalin e masë, ai gjithmonë mban frigoriferin hapur për një kohë gjatë, kështu që pa ma thënë zonja Balluk, unë vetë kam kujdes që ta mbyllim shpejt. Ka kujdesi shqiptarëve edhe për të kursyer, jo vetëm në këtë rast me këtë dimër i cili sigurisht do t'i tarifojë shqiptarët më shumë, sidomos ata të cilët vendosen të harxhojnë më shumë, mbi 800 kilovatësh thonë që do të ketë një rritje të çmimit të energjisë elektrike, por shohim se sa do të jetë rritja dhe se si do të ndikojë, sepse tham dhe dimri vështirë nuk dihet se çfarë. A do zgjidhni mënyrë alternative për të ngrohur apo do rikthehen tek energjia elektrike? Për së pari duhet të shohim konsumimin e tyre në nivele të larta. Është vërtet vetëm 4% e popullsisë që do preket nga kjo rritje apo jo, sepse në fillim nga qeveria u tha që është 4%, sepse llogaritet që pjesa tjetër e popullsisë shpenzon më pak ose deri në 800 kilovatorë. Po të bësh vëzhgime ju ose një jemi duke kryer vëzhgime, kemi bërë madje edhe një live fact checking që tregon që në fakt do të jetë shumë më tepër se 4% e popullsisë. Aq më tepër akoma kur bëhet fjalë për muajt e ftohtë, kjo mbetet për t'u parë dhe për t'u verifikuar. Ndërkohë që presim edhe një reagim tjetër nga ana e qeverisë, sepse deri tani dimë që deri në dhjetor rritja do të jetë 4 fish e çmimit kur kalojmë fashën mbi 800 kilovatorë. Pra ne nuk e dimë se sa mund të rritet mbas dhjetorit, sepse edhe muajt janar, shkurt mars janë të ftohtë. Kjo mbetet për t'u parë.